Në vijim të operacionit Rada, uniformat blu kanë sekuestruar një tjetër sasi lëndë narkotike në portin e Durrësit. Sipas njoftimit zyrtar të policisë, gjatë kontrollit të imtësishëm të ushtruar nga task forca permanente që vepron në portin e Durrësit, në disa kontenier për llogaritë të kompanisë Alba Exotic Fruit, u gjet dhe u sekuestrua 7.25 kg lëndë narkotike dyshuar kokainë. Operacioni Rada ka nisur në datën 13/7/2021 në portin e Durrësit, ku nga task forca permanente përbërë nga policia kufitare, strukturat hetimore të drejtorisë vendore të policisë Durrës dhe autoritetet doganore të portit, u gjetën dhe u sekuestruan 11 kg e 675 g lëndë narkotike kokainë, duke vijuar përsëri në datën 23/7/2021, ku u gjetën dhe sekuestruan 6.5 kg të tjera lëndë narkotike kokainë. Dhe mbas ditën e sejntës, si rezultati veprimeve hetimore, është bërë mundur gjetja dhe sekuestrimi një tjetër sasie lëndë narkotike kokainë. Task forca permanente që operon në portin e Durrësit vijon veprimet hetimore për dokumentimin e plot të veprimtarisë kriminale të trafikimit të kokainës. Kjo është hera e tretë brenda një muaji që në kontenierët e porositur nga kjo kompani sekuestrohet lëndë narkotike.